Jo, përshëndetje njerëz dhe mirë se erdhët te një video e re të undi, pra mirë se erdhët njerëz të loja Steal a Brainrot. Mas pari, qa po ndodh me këtë loj me? Çfarë po ndodh me këtë loj? Jo, ashtu jondi, ashtu jondi, ashtu, s'po kuptoj sen. Ini dikush, shlum producent. Ja po vjedh, ja s'po vjedh, lutem, Treshja TV, mos më komente kesna për video, edhe ti e dim fort mirë që më ke bo scam. Busi edhe më ka sho, edhe ka sho Denisin, nërsi Denisit, unë i Denisit ja ka vjedh edhe Los Mobilis ja ka vjedh Denisit. Kjo është e vërteta, miq. Kështu që na kena Brainrot Traderin të La Grande Kombinacione, cilën e kem bo pak ma vonë e kem bo, pak ma herët po mënej. Edhe sa e bona La Grande Kombinacione, si që përshini, është La Grande, e kam Los Chicleteras, mjetera bicicletera tre e kam. Ja? Nga i pos medusin. I dëp i tham s'ti mere. Nga i pos medusin. A? Hey. Kush, kush? Up, up. Kush do trade njerëz, ju lutem, se po kam që me pos brainrota marrë. Atëherë nëse do në trade, baj veç me garama, me do qenë rare, apo dhe news, edhe një tjera shumë e vjerë, po mu ka bo baja shumë, po kam. Një Gilani, kushu ke? Këtu e kena Los 67, që kum dosh me bo trade, e, ma ka vjedh ai 67, ma ka vjedh. E, Tresha TV, fut një tonën e parë të kanalit vet, edhe tani ja kum vjedh dhe ja kum fut block. Pap, ja kum fut block. Edhe Los 67 157 milionë nëse dëni me bo trade me to, e kam Los Combinacionas, e, 150 milion për sekund, e kam një tera bicikletera 156 milion për sekund, e kam Los Spooky Combinacionas e, 65 milion për sekund, e kam edhe Los Combinacionas 60 milion, edhe 67 Yin Yang. Yin Yang edhe 67 plus Yin Yang është që nuk del mo. Kush kush kë? So kena këto 10 minuta e kena fishing. Kështu që njerëz, bani një like për këtë loj edhe kush do trade, trade. Për shembull La Grande është në re, nuk është që s'është poshtë vetëm 10 milion. Edhe shpresoj që sot me na qëllu diçka në admin abuse. Kjo video shkon me gjithë admin abuse. Edhe bane like këtë video edhe ndoshta ka me kone got ose shkurt se di a muj me bo admin abuse, se shumë vën video me bo. Kan që kë po do me bo trade edhe vazhdojmë. Ja pra me që u rikthyem pak, ti morëm do pore, sepse më vinë edhe për admin abuse tonight. Ti marrë shtu. Edhe kish dol një trade i ri. Po më vinë edhe money po dhe se kam Hiç se kam atë brainrot. Kësha Tralalero tralala, 4 titull me mina, balerina la ja se kam. Edhe Pro njerëz vazhdojnë, ha, edhe ca minuta. U rikthyem miq, pro mbas të nesërmen, po më nej, të nesërmen. Edhe përshin edhe vetë, vështa këshim brainrot trade që kom. Or kaledon! Man, këto poti. Në cikleterina. E kam cikleterina. Po nejse. Përshini këtë fishing nga 26 minuta. Po që të më kallëzu është një kallëzu farë brainrot mor. Mas pari përshkojnë në alte ma të furtit. Tu ku e kam Los Pagis 108 milion për sekund që e kum bo trade me 67, a din aty te maqina kush o kon dje në event e din. Po më nejnë admin abuse. Edhe këta me një po besoj. Kush është për trade, pff, veç më tregoni. Tash la grande combinazione normal. Edhe u Secret Lucky Block. Një me. Edhe ku mo qëto Los Cucarachas. Po, hajde me bismillah e qilum Lucky Block sekret. Hajde, bismillah. Jo, bre, po të të spot. Pa, betum kështu më është pak hita nëse. Ka. Tu që njerëz du mi thonë që mos e leni pa e kliku butonin like edhe faleminderit shumë që e keni kështu videon deri në fund. Komentoni se çfarë loje me lujt edhe për trade. Edhe kam me shtin giveaway bicikleterina, patat spot, mjetera bicikletera, la grande combinazione edhe Los Cucarachas. Në spin wheel së shpejti nëse i bani subscribe-at, ama nëse si bani nuk kam çami bo. Kështu që njerëz, kaq ke kjo video për sot, mos harroni me bë like videon, subscribe edhe ciao ciao.